Inna a'tajnaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar. Falënderimet i takojnë Allahut Teala, i cili na mundsoi të besojmë atij dhe na bëri pasues të njeriu të tij më dashur Muhamedit alayhi salam. Të dashur vëllezër dhe motra besimtare, para 14 shekuish, pikërisht në ditën e Kurban Bajramit, profeti jon i dashur Muhamedi alayhi salam ishte në haxhin e tij të lamtumirës dhe ju drejtua besimtarve me këto fjalë: O njerëz që një ditë do të vdisni, duajeni dhe dëgjojeni Zotin tuaj, krijuesin e materjes dhe shpirtërores, i cili krijoi mashkullin dhe femrën, prej të cilëve u zhvillua e tërë gjinia njerëzore. Dëgjojeni se ç'po ju them dhe mbajeni mend mirë, po ju lë librin e Zotit, Kur'anin famlar, të cilit nëse i përmbaheni, gjithnjë do t'ju ruaj të mos humni rrugën e drejtë. Kurani është libër i qartë dhe i shenjtë, vepër e Allahut dhe fjalë e tij. Në Allahut dhe fjalë e tij nuk ka kurfar dyshimi. Pas këtyre këshillave të arta nga i dashur i zemrave tona, le ti përkthejmë dhe ndjenjat tona në fjalë, po me lutjen që na ka mësuar vet ai, duke thënë: Radina billahi rabbe wa bil islami dina wa bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Jemi të kënaqur që kemi për Zot Allahun, për fe Islamin dhe për profet Muhammedin alayhi salam. Të nderuar besimtar, simbolika e kësaj dite është prerja e kurbanit. Kjo është një mënyrë adhurimi që Zoti ka zgjedhur për mbar njerëzimin gjatë gjithë kohës njerëzore, për t'i kërkuar atyre si shenjë falënderimi ndaj mirësive që Zoti na jep vazhdimisht. Allahu thotë: Ne të dham ty shumë të mira, andaj ti o njëri falu dhe prej kurban për Zotin tënd. Dhe të mos harrojmë se porosia e profetit alayhis salam për ne në këtë ditë të Kurban Bajramit është: ditën e Kurban Bajramit nuk ka vepër më të pëlqyer tek Allahu se sa prerja e kurbanit për të. Le t'ja kujtojmë vetes tonë gjithmonë se nuk është e jona ajo çka posedojmë dhe mbajmë, por ajo çka japim dhe dhurojmë për hir të Zotit. Prandaj dhe sot është pikërisht dita për të zgjatur dorën e ndihmesës, dita për të deportuar në zemrat e të tjerëve, dita për të gëzuar dhe për të lumturuar çdo njeri, dita për të dhuruar në mos një qese mish kurbani, të paktën një buzëqeshje të sinqerë. Sot është dita që shkrin zemrat e ngurta, dita ku mëria, pakënaqësia, xhelozia, smira, urrejtja mposhten kundrejt dashurisë, kënaqësisë, mirësisë, gëzimit dhe lumturisë. Dita ku gëzohet çdo shtëpi muslimani, i pasur e i varfër, jetim e i pastre. Dita ku së bashku të gjithë jetojmë bukuritë e fesë tonë të dashur Islamit. Allahu na bëft prej atyre cilët qëndrojmë në rrugën e ti të drejt. Allahu na pranoft adhurimet dhe kurbanet. Paqa, mëshira, lumturia, begatia qofë mbi ju dhe mbi çdo familje besimtare në këtë ditë.